Kamariere si lëm bakshish 4400 euro, pronari i kërkon t'ia dorëzoj dhe pushon nga puna. Një kamariere është pushuar nga puna pasi mori një bakshish prej 4400 eurosh nga një klient shumë bujar që ajo i shërbeu. Kamarierja Ryan Brandt kishte qenë duke u kujdesur për një tavolinë me më shumë se 40 drejtues biznesi në restorantin e Arkansas kur ju dha bakshishi për shërbimet e saj. Megjithatë, restoranti Over the Top e ka pushuar nga puna vajzën menjëherë pasi asaj ju dha një bakshish mjaft i kripur. Momenti prekës u ngarkua më vonë Instagram dhe një prej të pranishmëve në Dark, Rebecca Soto, e cila i dha mbishkrimin klipit prekës, jam e përulur që kam qenë pjesë e diçka e kaq të bukur dhe bujare, por duket se festimet kanë qenë të shkurtra. Pas rastit bujar, kamarierja zbuloi se më thanë se do t'i jepi aparate mia menaxherit tim të turnit dhe se do të merja 20% në shtëpi. Ajo gjithashtu i tha agjensisë se ka punuar në këtë lokal për më shumë se 3 vjet dhe kur më parë nuk ishte urdhëruar të ndaj bakshishet me kolegët e saj. Ajo vendosi t'i mbante paratë, siç i takonin, u pushua nga puna dhe mori një dëm shpërblim të madh.